Banorët e fshatit Sedlar të mbajtën protest për çmimin e lartë të pikpagesave. Banorët e këtij lokaliteti kërkojnë zgjidhjen e këtij problemi. Kërkesat e tyre çdo herë kanë hasur në vesh të shurdhur. Organizatori i kësaj proteste Valmir Salihi theksoi se protestat do të jenë të qeta deri në një përgjigje adekuate nga organet kompetente. Ne sot protestojmë pasi që për 3.5 kilometra paguim 30 denar. Dhe me thonë kjo është një çmim absurd. Vë kërkesat i kemi dërgu në institucionet përkatëse për këtë gjë, nuk kemi pas përgjigje edhe pse kanë pas një afat që deri sa të regojnë një alternativ tjetër për këtë rrugë. Pasi që është kjo me të vërtet është diçka shumë, për 3.5 kilometra 30 denar paguim. Shfrytëzojmë 3.5 kilometra paguim si me shfrytëzu 20 kilometra. Do me thonë, ne kemi disa kërkesa tona të paguajmë aq sa shfrytëzojmë autostradën, të na mundsojnë një rrugë anësore, si kanë të gjitha autostradat në Maqedoninë e Veriut, të mundsojnë një pagesë vjetore, të cilët të gjithë banorët e fshatit Sedlar se pranojnë këtë gjë, nuk themi se nuk paguajmë hiç ne, nuk paguajmë fare, por do paguajmë aq sa shfrytëzojmë, pasi që ne këtu kalojmë një herë ose dy herë në ditë minimum. Nëse llogaritim këtë, i bie pre diantar familjes vin vetëm një herë në ditë 700 euro në vjet i bie ne vetëm për 3.5 kilometra të paguar. Gjithçka shifen janë të gjithë banorët e fshatit Sedlar pasi që vetëm ne kemi këtë problem. Faleminderit. Ndërsa disa të tjerë shprehen se jemi të revoltuar nga kjo gjendje, se kjo rrugë prej 3.5 kilometra, e cila nuk është rrugë magistrale, kërkojmë një çmim më të ulët që do të jetë i arsyeshëm për të gjithë banorët e fshatit Sedlars. Ne kemi protestuar edhe hera tjera, edhe disa herë tjera, në kam premtuar se të bëhet zgjedhja e këti problemi të fshatit Sedlar, se në regulorën e rrugëve të Maqedonisë nuk ka askun 3.000 metre me pagu 30 denar. Ne çdo herë kemi pas rast smundjes tash në kohën e pandemisë, kemi kalu ka 10 herë në ditë edhe kemi pagu më tepër se spitali. 55 ditë kemi pagu mbaj 300 euro gjatë udhëtimit ditë herë në për rrugët. Edhe këto në ka ndalu tash edhe thunë, thënja atë rëmpën, ju pa tjetër keni të paguni. Kemi protestu, mirë po kemi hasë në vesh të shurdhër. Do me thënë, kërkesat tona nuk janë për fejlë. Është e pa logikshme, 3 kilometra, ti bëjmë këtë rrugë që absolutisht nuk i plotëson kushtet e një autostrade, paguajmë 30 denar. Kësaj nuk mund t'i thuash magistrale, as rrethoje nuk e ka si duhet. Rrezik permanent ka për të ndesh me kafshët të cilat dalin rrugë. Ne kërkojmë një zgjidhje, do me thonë një rrugë, alternative të kena, ose nivel mujor apo vjetor ndo një kartel për banorët e fshatit Sedlarës. Ne kërkojmë që ne të zgjidhet një rrugë alternative nga organet kompetente, nga ministria, nga drejtoria. Ne kërkojmë, ne kemi dërguar edhe në shkrimet, kemi dërguar edhe kërkesat në tek drejtoria, por përgjigje nuk kemi pasur. Ne do të vazhdojmë dhe nuk do të ndalemi, jemi shumë kombëgullës dhe këtë do të qojmë deri në fund. Interes në shta kanë edhe ato, për ne s'kemi marë organizim të shohëm si e kanë rendin ato. Këto u bëhet që 3-4 herë që i bëhen që kësi. As kush masën nuk merë, as përgjegje nuk apën shumicën e rasteve. Me një fjalë të lënët në bazdore, se s'kemi përpacu sa gjithë që në përpacuar. Se kjo është ilegalisht për ne e vu me këto. Kjo qeveri nuk merë vesht. Kjo nga ka zhduk total, kështë, krejt. 150 herë, ku di marë njëri, ku punon? Paguaj ditre herë ka punë, as mundja, në spital, farokjo, unë nuk e di që farokjo. Ose ba dajnësim për sefta, se sa bo më herë, darës më të fillim për fillim jenë njerë.